nuk kam qef me i prek gjërat me gjysë më zemra. Je plot, do më përfshihesh 100%. Jam shumë e lumtur dhe ka qenë vendimi më i mirë që e kam marrë në jetë. Po, ka qenë pak i vënshëm, po tash po kuptoj pse më mirë vonë se se keq, jo se kur, po se keq. Më mirë vonë se keq. Po që këtë pjesë të lidhe së dashurisë se ke mbajtë ma shumë private, apo jo? Po, kjo normale. Kjo këtë mos me qenë shumë publike në këtë aspekt. Po, është, po zakonisht gjëra cilat i ke kështu për qefi, edhe unë kam qef ma shumë identifiku në profesion me gjëra profesionale se personale, po është diçka që ty t'jep vullnet, normal, t'jep vullnet me vazhdu me punu edhe është diçka që nuk asë që ka mendu, që ka mendot për shkak dinamikës, intenzitetit profesionit, po kur e gjeni person që të mirë kuptan, shumë, edhe t'jep kra e jo me t'i kufizu gjërat, atyre normalit që je lumtur edhe ti dhe lumtur edhe je personi ma mu më pëlqen rehatia shumë, unë ashtë ajo dugem kështu person, po unë jëmë shumë antisociale, interesant, më pëlqen shumë jeta e qetë edhe veç ka ma ka dyfishu qetësin personi në fjallë. A do të kemi diçka ndoshta më zyrtare në të ardhmen, edhe pse jo ta njohim edhe ne atë personin që të bën kaq të lumtur edhe të bën mundi kaq të mirë? Zyrtare, a diqysh unë menoj që zyrtare është kur unë e them që po jam e dashurume, po Pak shumë në një fejes martesin e posta përmendëm, tash fejesën martesin. Mos, une qaqë shumë kom respekt për juve si televizion, kështu që po i përmëtoj që juve ekskluzivisht do të vikë tu edhe që ja përsiton ju andi i Shqipni, lokume, apo? Lokume, po. Lokume, do sjellim lokume. Po, pa tjetër lokume, do bëjmë fest të dëgnaqemi. A është i botë sportit, kash? Po. I botë sportit? Po, pa tjetër që i botë sportit, se unë industrinë e sportit edhe dalë tash qysh me taku një mjek për shembull ose një avokat ose një profesioni. Kështu që na ka lidhë profesioni, po. Është i botë e sportit, pa tjetër, i futbolit. Okej. Ne ju urojmë që ju kaloni kështu, kaq mirë edhe ti t'jesh e lumtur, dhe më thënë, kaq sa dukesh edhe kaq sa je. Faleminderit edhe unë shpresoj se është... Mashallah, po marim sysh. është pak e vështirë, po unë shpresoj edhe normal që lutëm se është diçka që më ka ndodhë për herë të parë në jetën time me undion. Kaq mirë, kaq e respektuar, kaq me shumë vullnet dhe është ndjenë shumë e bukur, sinqeresht. Shumë e bukur, në fakt dhe kash i ndorëm disa gjithë.